Shqipëria duhet të përmirësoj klimën e biznesit, aftësinë e saj konkuruese dhe të rrisë vëmendjen për shkeljet që konstaton kontrolli i lartë i shtetit. Ky është mesazhi i Bashkimit Evropian për vendin tonë në raport Progresin e vitit 2015. Çështjet ekonomike zënë një vend të rëndësishëm në raport, kur theksohet se disa progrese janë bërë në drejtim të stabilitetit dhe rritjes ekonomike, por raporti vëren se vendi ka sfida të rëndësishme, ku krahas konsolidimit fiskal, nevojitet edhe përmirësimi i klimës së të bërit biznes. Mesazhi vjen ndërsa supermarketet ankohen për gjoba të larta dhe dënime penale, të cilat sapo kanë hyrë në fuqi. Përmirësimi i kushteve për të bërë biznes lidhet me nevojën e madhe të vendit për të qenë konkurues. Raporti vlerëson se pavarësisht përpjekjeve të bëra deri më tani, vendi duhet të bëjë investime domethënëse për të rritur aftësinë e punonjësve përmes një formimi më cilësor. Një pjesë e rëndësishme në raport zënë çështjet e auditimit të shpenzimeve publike. Auditimet financiare ende nuk përfundojnë në opinione profesionale auditimi vëren raporti. Sipas raportit, ndikimi i punës audituese është i kufizuar nga numri i ulët i institucioneve që auditohen. Në vitin 2014, Kontrolli i Lartë i Shtetit përfundoi 160 auditime, duke zbuluar parregullsi me vlerën 11.19 miliard lekë. Për shkeljet e konstatuara janë denoncuar në zyrën e prokurorit të përgjithshëm 41 raste për 149 zyrtar, si pjesë e luftës kundër krimit ekonomik, mashtrimit dhe korrupsionit. Raporti vëren se përfundimet e KLSH-s duhet të marrin më shumë vëmendje nga institucionet. Ministria e Financave ka një plan veprimi për ndjekjen e gjetjeve të sajt, por një ndjekje sistematike ka nevojë të fuqizohet akoma, vëren raporti. Sipas këtij raporti, auditimet që KLSH-t çon në parlament diskutohen në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave, por sërish nuk ka një ndjekje sistematike parlamentare.